Në zgjedhjet e pjesëshme lokale të Himarës do të shkohet sërish me rregullat vjetra loje. Koha e shpenzuar në parlament nga janari i këtij viti nuk mjaftoi që partitë të bënin gati një ligj të ri elektoral, bazuar edhe mbi vlerësimet e vëzhguesve ndërkombëtar. Pikërisht një prej këtyre vëzhguesve, Komisioni Evropian, i paraqiste një vit më parë zgjedhjet lokale të 14 majit, si të mirë administruara, konkuruese dhe me pjesëmarrjen e aktorëve kryesor politik. Por shqetësimet e Komisionit Evropian kishin të bënin me keqpërdorimin e burimeve shtetërore, pretendimet për presion mbi punonjësit e sektorit publik dhe votuesit, dhe pretendime sipas tyre për blerje votash. Zyrtarët e Brukselit tregonin një vit më parë se skena politike vazhdoi të dominohej nga polarizimi, përfshirë edhe sfondin e ndarjeve të thella brenda opozitës më të madhe të Shqipërisë. Ndërkohë që i vendos reformat në lidhje me Bashkimin Evropian në qendër të legjislacionit, thoshte raporti i Bashkimit Evropian, qeveria shqiptare duhet të përmbahet për paramarrjes së masave që nuk janë në përputhje me BE-n apo me standardet e Komisionit Evropian.